West Wing, sa po pat lajmërimin që i bën Top Channel, një seri e shkëlqyer, ma dje në këtë një seri të Alan Sorkin, mos gaboj, është njeriu që e ka bërë gjashmëri të jashtëzakonshme midis ngjarjeve të filmit dhe mënyra se si shkoi fitoria e Obamës në Shtetet e Bashkuara. Çka më kujton Obamën, vitek individualitetet dalluse, vitek njerëzit që na bëjnë shumë përshtypje, vitek ata për cilët mendimi ka një pesh, ka një rëndësi, leximi, hulumtimi, pyetjet. Të bësh pyetje e të kërkosh të marrësh përgjigje. Pak njerëz të tillë ka. Sot e kam kërkuar të ftuarin tim ndër ata pak shqiptar që të entuziazmojnë, të emocionojnë me forcën e mendimit. Them pak sepse në profesionin ton pak të tillë gjej. Ka shumë që flasin, shumë që flasin shumë, pak që thon shumë, akoma më pak për cilin mendimi është i artë. Njëri prej tyre, edhe pse do duhet punonte me të tjera elemente në punën e tij, ai është një piktor, një nga piktorët më të mirë që kemi në Shqipëri, më filozofiku ndër piktorët që kemi në Shqipëri, prapë është brëndësia e atij, e forcës, e punës, e jetës që më bën shumë përshtypje. Dua ta ndaj me ju. Vjen në E Diell, Gazmend, Leka. Mua më... Gazi, mua më pëlqejnë shumë artistët e mëdhenjë të druajtur. Ata që më kanë thënë bile shpesh... Unë s'jam i madh, jam i vogël, po s'jam i druajtur. Do më thënë, kjo duar ndërkitje, ka i dashamirës e publikut, nuk të kryoj shqetësim. Jam mësuar me studentët. Okej. Shkojmë ulemi në koltukun të anë të nda. Të të them që kam insistuar dhe kam përdorur fuqin e bashkëshortes që ti të jesh këtu. Shumë kush do të kishte zgjedhur mira mënyra për të filluar një intervist. Unë dua ta filloj nga bashkëshortja juaj, një artiste vërtet, kemi punuar dhe punojmë bashkë me të në radio prej shumë vjetësh. Thuhet që mbrapa çdo burri të fort, të fuqishëm e të mençur që ndron një grua me potencial, ndërmjet të tjerash ajo ka qënë dhe është shumë e bukur, kam një pyetje. Sa e rëndësishme ka qënë e është për ty? Bashkëshortja ime? Pa. Kam përshtypjen që gjithë po t'i pyesësh, do të thonë të njëjtën formulë. Por, është vërtet e rëndësishme. Ajo që thua, për shumë mrapa personajëve shumë fuqishëm, do të fshihet dikush. Kjo është e vërtet. Kjo nuk ndodhë për mua dhe për çdo njeri ju, po kjo ndodhë me mbretrit, ndodhë me presidentet, ndodhë me komandantët dhe luftës. Dhe vëndë është ai personi i cili mund të të nëzisi gjakun ose mund të shuaj gjakrat. Është personi që ti kur je në fush, në betejës, të themi, po të theme dhe me thonjza, është personi që vëzhgonë. Kupton edhe një vështrim ziliqar, edhe një vështrim mirëdashës, por... I me shoqe, Medi, nuk është nga ato lloj personash që më nxit për të parë syrin ziliqar, por më nxit për të parë shpirtin e pastër të atyre që më rrethojnë. Dhe kjo është vërtet, sepse ju i thot shumë cilësi Medit, pa e gjë që atë e karakterizon, dhe që më nga ngrohur mua të rjetën, dhe më që kam mbështetur, është shpirti saj që është pura, është pastër. Pyetja bëhet, nuk do t'ja bëja asnjë të ftuarit tim në mënyrë direkte për të filluar intervistën, në qoftë se nuk ta njihja vetë. Po në fakt, gjithmonë bëhet pyetja për gruan, për femrën e rëndësishme në jetën e njerëzit, për të kuptuar shumë zgjedhje dhe elemente apo jo të jetës së tij. Të duket, si më thon, përderisa je njëri i fin dhe elegant i mendimit, të duket et, jo ortodokse të pyesësh një njerëz për gruan e tij, si më thon, është normale. Është normale sepse jeta është ndërtuar, do në gjithmonë e themë, është ndërtuar me energjinë femërore dhe mashkullore. Kur të dyja janë bashkë dhe janë bëjnë enë komunikuse, jeta është gjithmonë me pasë dhe me mirë.
Ndryshe krijon një lloj kolapsi në shpirtin e njeriu kur është vetëm fare. Ai mund njëri mund ta gjejë gruaja, tjetri mund ta gjejë e dashura, mund ta gjejë mjafton në një pozicion femëror, është energji femërore e cila duhet i vi përballë energjisë maskullore. Ndryshe pastaj ndodh një sistem kur pat psikozi brenda, e kupton dhe gjithë shpirti deformohet. Dhe prandaj është normale që ta pyesësh tjetrin kën krah. Ashtu siç pyesin gjithmonë edhe për misin, edhe për shokun. E kupton varet se kën krah. Piktorët janë një kategori shumë interesante. Unë kam përshtypjen që njerëzit ndaj piktorëve janë të çarmatosur. Piktorët më duken njerëz, po mendoj, jo si piktor, por njerëz në veçanti. Njerëz të në paqe me vetveten, njerëz të suksesshëm. Unë dua të të pyes ty, të bëj një pyetje direkte për 10, si më thon, për këtë kontingjent quasi masonik individësh, të cilët operojnë me mjete të çuditshme, me ne themi, nuk e di që nga instalacioni, term që na ka ardhur, o triptiku, o nuk e di ngjyrat e ngrohta, ngjyrat e ftohta, një filozofi e çuditshme brenda marrjes një paneli për të realizuar një mesazh, i cili ku vjen, ku s'vjen, ku e marrim, ku s'e marrim. Unë kam një pyetje. Një piktor, pra ti, je në paqe apo je në turbullim të vazhdueshëm? Janë dyja, them unë. Paqe vjen mbas jetë turbulluar mirë e mirë. Edhe në basi ti e ke... Kuton ma u cedonin me tërbëldok dhe këtje loj. Ka pas sa gjera, sidomos kura i hyri tek zona e filozofëve të vjetër kines, u munduat të thoshe disa gjera të mënqura. Por unë mendoj që, domo në si qështë dhe suksesit dhe dështimin janë bashkë me njënë tjetërn, ajo qara quhet pjesë e tërbulluar është, unë mendoj që ka gjithë njëri. Edhe një kopshtarë, është i turbulluar për farën që i ka mbjellur dhe se çfarë do të dalë nga ajo. Vetëm do ditë të bëj shërbimin. Në momentin kur i çel, pastaj është i qetë, por nuk është shumë e gjatë koha e qetësisë. Prandaj ato janë kështu, shumë të ndërthurura me njëra tjetrën, te nuk i ndan dot, nuk kanë kufi. Por në fakt një piktor është në kërkim të tallazeve të turbullta apo të momentit të paqes sado i vogël qoftë ai. Unë mendoj njeriu është në kërkim të paqes, por vjen më mirë një turbullim sepse është normale, jeta e njeriu është ndërtuar në këtë mënyrë. Jo thonë, ti nuk mund gjesh dot qëtësi. Në momentin, unë po të kisha një qëtësi absolute në vedem time, nuk do kisha pikturur ma. Do kisha dëmë pikturur, po të thëmë. Më ke mrekulluar mua në një nga intervistat e kursyra që ke dhënë, kote fundit me kërkesën e brëndshme që ke gazi për të gjetur përgjigje. Kam disa pyetje që duat të t'i bëj direkte, për përgjigje relativisht të shkurtra, sepse duat kuptoj shumë. E ke kuptuar që është populli shqiptar? E para një për e bëm pyetje një shqiptari. Dhe është normale që çdo njëri nga ne që është qelizë e këtij trupit të madh do ta përqejë trupin. Ose ndryshe bëhet kancer, bëhet qelizë kancerore. Por në gjithë backgroundin tim, në gjithë ato që unë kam parë, në gjithë ato që kam depërtuar, në gjithë gjërat e fsheta, unë do të them që është një popull brillant. Kështu mund të jetë francezi për francezët. E kupton? Italiani, kështu të flasë edhe për italianët. Por, ti ma bëngë të pyti se shpesher ndoshtë që ndoshta me mundjet letësi apo për një qef tavoline kur ke për banë në i të huaj, ka shumë njërës që nuk e kanë, jo se janë të këqije, po janë në atë moment janë mundjet letë ose nuk janë të fuqishëm nga brënda shpirtërisht, ose nuk kanë dhe argumentin logik përvesë argumentin shpirtëror, dhe kanë shumë nga lajë për të tënë që ma qëfar populli jeve neve, se s'kemi bërë në i gjithë madheve. Po të shovin qik me qik qartë, po të shovin qik thjellë dhe shovin që këtu është një pasuri është zëgun e shemadhe. Për para se të të bëj një pyetje, se cili nga tre personaje real që ka patur, jo personaje real që kanë eksistuar një jetë, po personaje cilat i kemi shumë prezent, që janë Buda, Krishti apo Muhametit, ka bërë më shumë ty për shtypje si njeri dhe si piktor, kam shumë dëshirë që shikuesve të Top Channelit t'i japim një klip për të kuptuar shumë pak, shikoni në përmjet tablove e pikturave, cilin tëftuar kam u sot në studio dhe pse qëndroj ka që drejt e gatitu për para ti. Ndjekim një klip. Thank you.
cilën nga tre personazhet që të përmenda të ka kuriozuar, të ka bërë më shumë kurioztar? Shiko, aty nuk bëhet fjalë më për kuriozitet. Kurioziteti fillon atëherë kur ti mund të ndalosh tjetër, siç jam rritur unë, si student ose në atë periudhë, unë jam 5 vjeç tash. Dhe kishim një lloj kurioziteti kur dëgjonim këto lloj emrash. E kupton? Pastaj ajo nuk vjen më si kuriozitet, ajo vjen si një dëshirë e brendshme për të kuptuar një gjë të madhe. Pavarësisht që neve tërë kohës themi që neve kemi shkolla laike, laicizmi etj. Etj. Aty ka një gabim në mes. E kupton se në fund të fundit, gjithë teori, domthonë Bibla, të themi, Dhjata e Re, Vjetra, Kurani, Upanishadët, Popull Vu, do më po të marrësh të gjithë këto libra të vjetër, normalisht kjo është biblioteka e parë e gjithë botës, e kupton? Dhe ti nuk ka mundësi që ta hedhësh poshtë këtë gjë. Diturinë e parë, kodet e para, do më ligjet, mënyra e të sjellurit. Ajo për shkakun që kemi neve edhe në legislacionin ton, e kupton, të bësh këtë, mos bëj këtë, të bësh të janë 10 ligjet e rudimentuara që janë dhënë Mojsiu dhe etj etj. Por nëse hiqet, për shkakun ajo pjesa, si më thon, që ka zënë shtres, ajo pjesa mitologjike, fantastike, ajo që njerëzit janë mësuar ta quajnë të gënjeshtër, që për mua është e vërtetë. Pastaj ti mund të japësh të vërtetën asaj gjëje se si ka lulëzuar mendimi në atë kohë. E kupton? Unë edhe pse jam mësim, jam profesor në një shkollë arti dhe jam mësim studentëve të mi, unë shpesh e gjej ilustrime atje tek pikërisht këta persona që thua duke mos e ngatruar thjesht me fen. Domthonë duke e futur në atë lloj biblioteke të vyer për të nxjerrë atë material që i duhet studentëve, sepse vjen një moment që studentët pastaj nuk arrin dot ta kuptojnë, edhe bien pre e një fanatizmi që do të them që kalon deri në situata idiote. E kupton? Kështu që të diskutosh për ata tre personazhe, për mua ata të tre janë një lloj, tamam. Deri në një farë shkallë ata janë një lloj. Dhe ndryshojnë relativisht me fioritura elegante në pjesë në segmentin e fundit të diskutimit. Sepse kanë një qendër, një pikë fokale kanë ata njerëz, e kupton. Të ka qelluar që për një arsye çfarëdo ose të rëndësishme, vitet e fundit të duash ta ndërpresësh profesionin tënd. Fare atje. As nuk e shkuan në mendje. Ta thash edhe shpara, vetëm në qofse do arrij që të jem, domthonë, mos jemi turbullt, po të jem perfekt, që s'besoj se do të arrij, po domthonë kjo lloj është një lloj udhëtimi, udhëtimi i Odisees, kjo është. E lë pikturën, po nuk besoj se do të arrij atë gjë. Po në mendje s'ka shkuar kurrë. Gazi, duhet të bëj një identikit të piktorëve, se janë një grupim shumë interesant në Shqipëri. Si janë këta 5 piktorët më të mirë të këtij vendi, pa emrat e tyre? Në kuptimin çfarë njerëzish përfaqësojnë piktorët e këtij vendi? Atëherë unë do të them një ngjarje shumë të shpejtë, të thjeshtë, e kupton që ta kuptosh. Neve një grup piktorësh shkuam në Itali për të bërë një ekspozitë. Edhe ata ishin të gjithë akademitë e Italisë, edhe piktor me shumë emër, e kupton. Dhe ne ndërtuam sallën tonë, me shumë qef e bëm sallën tonë. Kishim piktor edhe të moshave tona, e kupton, edhe të rinj fare, studentët tonë. Edhe pita personin që na shoqëron, dhe i thash, duhet ma thuash me sinqeritet, sepse aty mund të kishte një 10.000 vepra arti në panajir. Si të duket salla jonë, salla shqiptare? Ai më tha këtë gjë. Juve, tha, nuk them se jeni mjeshtra të mëdhej, po ju punoni me frymën e mjeshtrave të mëdhej. Shumë interesant. Edhe mu duk më e rëndësishme kjo gjë. E kupton, të punosh ti me frymën e mjeshtrit të madh është një gjë jashtëzakonisht e madhe, e kupton? Po nga pikpamja njerëzore? Ja njerëz si të gjithë tjerët. Pavarësisht që duken nga jashtë ku kanë kapriço, në fakt nuk ka kapriço. Kapriço i vjen si rezultati i përqendrimit të madh që kanë drejt atij shqetësimit që po thojë që parë, e kupton, për gjetur shqetësin. Po nuk janë kapriçoz. Edhe kur të duan, kur thonë për shembull që jo se është ky filani është më i madh, filani është i keq, etj. Etj. Artistët më dhe nuk janë kurrë të këqij asnjëherë. Vere një lloj, nëse kam përshtypje që çdo njeri e ka shumë të vështirë të jetë përpara një tabloje të dojë të bëj kritikun. Unë ndjej që edhe kritikët e mëdhej të pikturës kanë një përqindje, nuk e di, që nuk u qëndron në ato gjykimin e tyre, se përderisa është subjektiv dhe relativist në një kuptim. Po, në qoftë se unë për të qenë interesant, do kisha thënë që ka një lloj misticizmi në punën tënde, një lloj misticizmi të akumuluar, të brendshëm, i cili tenton të shërbej si një gjuhë e gaz Lekës.
Mund të jetë kjo një dalldi e krastës që tenton të bëj kritikun kur nuk është? Jo, kjo është një konstatim që e thon shpesh edhe gazetarët që kanë marrë intervistë ose analistët që kanë bërë, edhe gjithmonë i shkon gjua pikërisht ke fjala misticizëm. Mo më duke një realitet shumë normal, sepse unë jetoj me atë lojgjeje. Unë mendoj që çdo kush që merret me një profesion, ka një lloj misticizmi brenda. Në qovë se ti arrin që këtë profesion, mos të halosh profesionin, do vonë si mekanizm profesionin, po kur ajo shkrijet me ty tërsisht, atje ke hynë një botë mistike. E kuta, nuk është se është një shenjë karakteristike e imja. Unë thjesht bëj pikturë. Dhe piktura sigurisht ka stresat e veta, ka mentalitetin tim, ka logikën time, eksperiencën, ndjenjën, ka çdo gjë brenda. Në qovë se për dikë mund tjetë disi e panjohur, është normale. Shumë gjëra mund duken të panjohur në realitet. Dilë për jashtë, të shofë është një gjë, mund të duke gjëja me njojtë që ke parë, po mund të duke edhe gjëja me panjohur, për të kuptuar thelbin asaj. Edhe në pikturë këshu është. Në përgjemi që reagon publiku për një gjë kaq të specializuar të njeriut artist i cili në rast e konkret është piktor. Dua të të gjvesh nga të qënit piktor, vetëm për shumë pak qastet të të pyës. Qëfar mendimi ke ti për serbët? Mosë mbej pytje tjitha në publik. A, këshu e kategorizon këtë? Pytje e hithë në publik? Sepse gjithmonë kam pasu një shije shumë të hidhët nga fqinje tanë. Po, kashi sërbëve edhe grekërve, e kam pasu gjithmonë si domos... Jo, kashi italianëve. Ka qenë qikë ndoftaj, qikë më pak dhe qikë më zbutu, ka dhe një logikë. Pra na e thashën, kjo nuk është biset, ti ma bërë si provokim, biset publiku, ta e biseta që bërë në tavolinë, kuptonë, sepse qoftë të dikur që dhe, po prisë e popullë është dhe, kuptonë. Po janë disa gjëra në jetën e shqiptarëve që ata kanë ndërhyrë aq shumë fort, sa kanë dashur, nuk po flas populli sërb sot, unë nuk e di se kush, a populli sërb, a politika sërbe, etj., që kanë dashur ta zhdukin nga faqja e dhellë Shqipërinë. Dhe në qoftë se ti do të zhdukesh nga faqja e dhellë vendit tim, nuk është se duaj shumë. Por, për t'i vënë pak qershin tortës, e kuptonë, që mos jetë... Diplomatikisht. Kur bisedojnë me miqtë e mi, e kuptonë, dhe muhabeti bëhet shumë i egër, ata mua më tregojnë shumë personazhe sërb, që kanë njohur dhe kanë punuar, intelektual, në vërtet, të shkallës parë, e kuptonë, edhe unë nuk dëshoj që ka të tilë. Por, ta këtëve përgjigjen, si ma bërë përgjigjen. Si e beson zotin ti? Shiko, kjo është gjë më vështirë që mund t'ja përgjigje. Unë po të them se askush, përveç atyre burrave që më thesh parë, atyre të trefe, janë afruar aty më shumë se çdo njëri tjetër. Unë dashuroj veprën e Zotit. Që është njeriu dhe bota. Ashtu. Është pema, qielli, uji, zjarri, ajri, ti, publiku, çdo gjë që është veprë e ti. Dhe duke dashuruar veprën e ti, detyrimisht që unë kuptoj thelbin e ti, qenien e ti. Dhe kjo është sensi... Dhe kjo është sensi më i thellë edhe e asaj që quhet paganizëm. Edhe unë pranoj shpesh herë them që populli shqiptar është popull pagan. Jo në kuptimin për ta fyer që ai nuk ka fe, po ka pikërisht të dashurimin e veprës me vë të madhe. Është vepra që dashurohet, dhe më e pasaj, si që dikush nuk mjef mua, po do veprën time, më zërë se më ka dashur mua, nuk ka nevoj më mjof për shumë mua nga afer. Pedagogët, pedagogia, kanë një moment shumë interesant të hyrë në klasë në 1 shtatora 15, jo, e kam fjallën shdo pedagogë. 1 shtatorë kemi hyrë neve, këta hyrë në 1 shtatorë kemi hyrë neve, këta hyrë neve. Janë vënuar me 15 ditë. Ti hynë për para dhe ke 80, 100, 120, sa do që tjenë, sy të quditëshëm për të cilët ti në atë sekundë kam përshtypje nuk jenë gjëndje të thua shumë. Po, jam kurios të të pyës si pedagog shumë i vjetër, ma, par excellence. Në bas 1, 3, 5 vjetësh, arin të kuptosh diçka për familjet e tyre se për ata e di që kuptosh. Shiko, Adi,
Fillimisht për mua ata janë student. E kupton? Në një farë kuptimi janë një opozit për çdo gjë që unë do të them, që ata do ta aprovojnë apo nuk do ta aprovojnë. Unë kam relacione, po të them, perfekte me studentët. Kur unë, një student, sepse ne bëjmë edhe mësim frontal edhe mësim individual, kur unë kam një student i cili nuk mund të zhbllokohet, unë po të them i hyj atij në gjithë detajet e jetës së tij. Mësoj nga vjen, nga cila familje. Kur thua zhbllokohet, nuk fillon të jap dhe të bashkëpunoj. Kjo është. Ka, sepse vin ka personazhe për shkak të cilë nuk jam mësuar me qoftë kur vin nga rrethën, me kryeqytetin, me zhurmën e kryeqytetit, janë të hutuar, e kupton? Ose ka një bllokazh, ka një kolaps shpirtëror nga brenda, e kupton? Unë nuk e braktis që thema, por e madhe kur ti vjen radha këtij të piqet. Nuk e lë. Filloi dhe e pyes për shenja të cilët do thot dikush, po pse mësim pikturë është kjo? Ai është mësim pikturë edhe on. Se ngjan me psikoanalizë më shumë se sa me pikturë. Dua që të depërtoj dhe të kuptoj se ku e ka defektin. I ke pa mekanikë që përveshin mendë dhe hyn poshtë, edhe pse janë me kostum, hyn poshtë makinës, e thotën për ta zhbllokuar sepse ke ngjet mes rrugës dhe ka qenë me rezultat perfekt. E kam bërë mik edhe shok edhe. S'kam dash me ditë me kuriozitet se çfarë han familja e tjera, po më intereson disa gjëra të tjera thelbësore për t'i dhënë një kuraj, se në fund jeta ime dhe jeta e ti është njësoj gati gati. Ne në Shqipëri e bëjmë shumë dallimin për mirë apo për keq, jo ata të kulturuarit, po pjesa. Ne për shembull kemi e bëjmë diskutimin verior, jugor. E bëjmë diskutimin nga qyteti, nga fshati. E bëjmë diskutimin me prindër të pa tashti për fat keq e bëjmë edhe i pasur i papasur. Po, ekzistojnë. Se në fakt në një kuptim ekzistojnë. Ekzistojnë, të nivel ekzistojnë. Jam kurioztar të di. Ti si pedagog me student të vazhdueshëm, të kaqëlluar, të çuditesh nga një shkëlqim i një njeriu mbështetja e të cilit nuk është duartrokitshme për snobët, që thua se ai është i pasur ose familje intelektuale ose aristokrate, është mund të jetë nga një veriu i thellë i Shqipërisë. I gjen nga të gjitha llojet audi dhe nuk mund zgjedhësh dot. Ka nga çfarë lloj mendimi të të shkoj ty dhe të mbësh pyetje mua, të gjithë i ka atje. E kupton? Sepse janë 80 student. Un kam 20 vjet që jam mësim, merre më se sa student kam kaluar në përduar. Dhe ky në fenomen është. Por ka disa gjëra që unë e kuptoj se nga Çalice u vjen. A vjen nga Shkodra? Kan karakteristikat e tyre. A vjen nga Fieri? A vjen nga Elbasani? Apo vjen nga Korça? Apo nga Gjirokastra? Doan ekziston mundësia. Profili, le të them. Plus e saj, unë shpesh e kam thënë, qoftë edhe një raport kur them për Kosovën apo për Shqipërinë, jugu shqiptar është gjithë studentët janë kanë një lloj energjie hënore, ndërsa veriu ka energji diellore. Kështu ndodh edhe Kosova me Shqipërinë. Dhe janë komplet të ndarë dhe ka shumë shtresa, mund ta kapësh nga gjitha anët nëse do të bësh një autopsi. Ma elaboro, lutem të pjesën e Kosovë-Shqipërisë, se veri ju e kuptova, hënor me diellor, po se diskutimet po bëhen shumë për një lloj ndryshimi. Si jemi ne Shqipëria me po Kosova kanë përshtypjen që kap deri këthe nga Mirdita duhet të jenë me diell, kanë përshtypjen edhe ata, jo? Nuk e kam fjalën thjesht për diellin. Jo dielli, po. Ata kanë energji. Energji, po. Kanë energji maskullore. Okej. Ne kemi energji hënore, energji femërore. Jugu ka energji femërore. Jugu. Po shif gjuhën ti si e kanë ata. E kanë të rënd. E kanë të matur. E kupton, e kanë të mbushur me farë brenda. Tani që e thua, kam përshtypje që çdo gjë e veriu do bëhet shumë seksi, do bëhet shumë e modës, do bëhet shumë pakore. Shiko dashi, këtu mund të kesh shumë përjashtime të tjera, un po marr një gjë të përgjithshme, meqense më vuren në tavolinë stresat, veri, jug, i pasur, i varfër, etj. Etj. Un do të tregoj edhe një stres tjetër, e cila është më e thellë për mua dhe un punoj shumë me këtë stres. Sa vjet në botën e pikturës? Un. Po. Tash që ta quaj vetëm profesionist quhet dita e parë e mbarimit të shkollës. Okej. Okay. Sa vjet rreth? Po, ku do më ka shumë 30 vjet. Aq. Ta ka dhënë Shqipëria, ta ka falur respektin dhe dashurin dhe vëmendje si çdo ta doje? Nuk e di, njeriu mund të kërkoj shumë gjëra. E kupton, nuk kem nga ata që kërkoj shumë, sigurisht ka dhe momente dëvolese. Do të thon, ti nga njerëz smurësh. Do të thonë, përkës do thotë që e njëri shtetëshë. Ma ka dhënë Shqipëria, mua të. Kam një pyetje të fundit për ty, që me siguri do më nxisë në një pas pyetje përfunduese, po do të bëj këtë një. Nuk ka asë një njëri në Shqipëri, ja shtetit, kudo që janë shqiptarët sot, në Kosovë, kudo qofë, që nuk do të dëshironte të bënte pyetjen
jo shkakun e mbajtjes mjekrës tënde të madhe, por këmbgulljen për ta mbajtur në vazhdim. Ku është ngacmimi i kësaj këmbgullje? Pse s'më pyet për syzet? Syzet në fakt janë shumë vitet 20, gati, nuk e di, më duket si të rilindas vetar. Se syzet i mbaj sepse është domosdoshmë se nuk shoh. E kupton ose shoh, por nuk e precizoj mirë gjën. Adi, normalisht do të pyesum pse heq. Okej, okej. Kupton, ajo del. Unë pranoj edhe daljen me bishnimin elegancë, nga elegancë nga një situatë. Neve gjithmonë, nuk e di, gjithë brezi im, për shkakun ka qenë brezi që shoqëroi këto kapelonet, Beatlesat, Rolling Stonesat, etj, etj, e kupton? Edhe si një lloj e kundërta, sepse neve na i prisnin flokët. Po, e di. Unë që ditë që u hap, e lash, jo se për toja të ruesha, e lash, e kupton? Nuk interesojnë shumë për lukun. Mirë është njeriu të interesohet, sepse është shtëpia ku banon trupi aty, edhe është mirë të interesohesh për shtëpinë ku banon shpirti jot. E kupton? Por nuk është një rezistencë shumë e madhe. Të pëlqen një moment, mirupafshim, elë. Siç e prita, dhe nuk çuditem, më doli edhe pyetja e fundit fare. Piktorët, përveç se bëjnë piktura të realitetit, të njerëzve, kështu të varësi nga kategoritë, shpesh herë bëjnë autoportrete. A kam bërë unë njëherë? A ke bërë ti një autoportret të ndin me mjekër të madhe? Kam bërë, se thjesht për gjithë, kam bërë. Unë e kam shumë të fort ndjesin për të patur një piktur të ndin, po mund t'ja lejoj vetës që në shpit kem një autoportretin të ndin. Kështu që për këtë do të filloj të punoj me njëherë, me qëllim që të bindë. Unë të falenderoj me gjithë zemër që ishe në studio, zonja zotri, Gazmend Leka. Faleminderit shumë shumë. Ne do të takohemi përsëri mbas pak, mos u largoni. Ne do të takohemi.